Në bashkinë Tepelenës, pas përfundimit të procesit të aplikimeve për rikonstruksionin e banesave të familjeve në nevoj, ka nisur verifikimet në teren për të identifikuar përfituesit. Janë rreth 35 familje që do të përfitojnë nga ky program, duke u ofruar një mundësi për përmirësimin e kushteve të tyre të banimit. Kemi bërë verifikimet në teren, shumë shpejt do fillojmë me hartimin e preventivit përfundimtar dhe të projektit për këtë dhe do aplikojmë para Ministrisë së Financave për përfitimin e fondeve sociale. Janë rreth 35 familje që mendojmë se do trajtohen nga ky fond për vitin 2025. Nën kryetari bashkisë Tepelenës, Spiro Kora, bën me dije se përfituesit janë të ndarë në tre kategori në bazë të situatës ekonomike dhe sociale të familjeve. Ne do t'i kategorizojmë të gjitha familje dhe shuma do jetë personalizuar për çdo familje, e adresuar për çdo familje, në raport me numrin e banorëve që ka familja dhe vlerës që është miratuar nga Ministria e Financave për trajtimin e këtyre banorëve. Ky projekt është rinë në qytet dhe në tre njësit administrative, Lopës, Kurvelesh edhe njësin administrative qendër. Me këtë program, Bashkia e Tepelenës synon të usiguroj familjeve në nevoj kushte më të mira jetese, duke filluar së shpejti rikonstruksionin e banesave për përfituesit.